Himara, ku shitet shqiptaria për disa dhrami dhe euro. Dita ishte e bukur, plot diell dhe zhurma e dalgëve përshkonte bregdetin e Himarës. Njerëzit lëviznin lirshëm nga njëri plazh në tjetrin, shijonin ushqimet tradicionale në restorantet buzëdetit dhe endeshin në shetitoren e njohur të Himarës, ku rrezet e diellit përziheshin me aromën e jodit. Ndërsa po shëtisja qenin tim, në mes të këtij skenari idilik, më ndaloi një vajzë. E lodhur nga një ditë e gjatë pune dhe e veshur me rroba të çrregullta, ajo na ofroi një shëtitje me skaf, një nga aktivitetet më të zakonshme në Himar gjatë verës. Pas disa fjalëve të shkëmbyera dhe diskutimeve për opsionet e shëtitjeve, ajo më tha me qetësi, por qeni nuk pranohet në skaf. Edhe pse përgjigja e saj ishte korrekte, një ndjenjë e çuditshme më përshkoi. Kjo ndalesë e shkurtër u shndërrua shpejt në një bisedë të thellë, një udhëtim që na çoi përtej bregdetit të Himarës, drejt një shqetësimi më të madh për identitetin dhe historinë e këtij vendi. Ajo më tregoi se ishte rritur në Greqi dhe verave kthehej në Shqipëri për të punuar. E pyeta për rrënjët e saj, për njohuritë rreth Arvanitasve, shqiptarët themelues të shtetit Helen, për Arvanitasit që kanë ruajtur identitetin e tyre shqiptar për shekuj me radhë në zemër të Greqisë, dhe për arbëreshët e Italisë që ende mbajnë gjallë gjuhën dhe kulturën shqiptare në mergime. Me habi dhe keqardje, kuptova se ajo nuk kishte asnjë informacion për këta arber, për historinë dhe kulturën e tyre të pasur. Shkollën e kishte mbaruar në Himar deri në gjimnaz, por nga ajo që më tha, ishte e qartë se nuk kishte marrë asnjë mësim rreth historisë së saj kombëtare. Himara, ky qytet i njohur për bukuritë natyrore dhe plazhet mahnitse, është gjithashtu një vatër historike e rëndësishme për shqiptarët. Por, çfarë ndodh kur mësuesit e këtij vendi shesin identitetin kombëtar për disa drahmi dhe më pas për disa qindra euro? Çfarë ndodh kur flamuri i një organizate të huaj valvitet në shetitoren e një qyteti shqiptar? Sa shumë e ka humbur rrënjët ky vend që nuk arrin të njohë dhe të vlerësoj historinë e tij? Mësova nga biseda jonë se në Himar, ku sistemi arsimor duhet të ishte mbrojtës i identitetit shqiptar, një pjesë e mësuesve dhe institucioneve duket se kanë bërë kompromis me të vërtetën historike, duke përquar një uri të shtrembëruara ose të mangëta për identitetin kombëtar të nxënësve të tyre. Advetarizmi, që dikur ishte një virtyt i mbjell në çdo familje shqiptare, tani duket se është zbehur, zëvendësuar nga një kulturë e re që promovon një identitet të huaj. Arsimi është themeli i çdo kombi, dhe kur ai fundoset, edhe e ardhmja e kombit vihet në rrezik. Flamuri i një shteti tjetër nuk duhet të valvitet në tokën shqiptare për të mbrojtur interesa të huaja. Duhet të kthehemi te rrënjët tona, të ringjallim dashurinë për atë dheun dhe të njohim historinë tonë të lavdishme. Duhet të kujtojmë se, ndërsa bota po ndryshon, identiteti dhe kultura jonë janë të shenjta dhe nuk duhet të shiten për pak para. Si shqiptar, ne kemi detyrimin t'i mësojmë brezave të rinj historinë e vërtetë, t'i rrisim me dashuri për vendin e tyre dhe t'i bëjmë të kuptojnë se nuk ka asgjë më të vlefshme se identiteti dhe kultura jonë. Përndryshe, rrezikojmë të humbim atë që e bën këtë vend të veçantë dhe të zhytemi në një errësirë të mosnjohjes që vetëm dobëson shoqërinë tonë. Në fund të bisedës son, u ndjeva i zhgënjur, jo vetëm nga mungesa e njohurive të kësaj vajze të re, por edhe nga dështimi i institucioneve tona për të mbrojtur dhe promovuar vlerat tona kombëtare. Himara, si shumë vende të tjera në Shqipëri, ka nevojë për një rilindje të advetarizmit, një kthim në rrënjët tona, ku flamuri shqiptar të valvitet krenar në çdo rrugë dhe shesh, dhe ku historia e lavdishme e këtij kombi të mësohet dhe të respektohet nga të gjithë. Duajeni Shqipërinë, obit e korbave. Mos e shitni vendin dhe vatanin për pak para.